Të gjithë ata që luten, duan që Allahu t'u pranoj lutjet e tyre. Dhe shpesh pyesim, çfarë duhet të bëjmë që të pranohet lutja jonë? Ku, në cilën kohë, dhe pas çfarë pune është më mirë të lutemi që ajo të jetë e pranuar? Të gjitha këto janë të rëndësishme, por ka diçka që është më rëndësishme në pranimin e lutjes së dikujt. Dhe ajo është të gjendurit në rrethin e halalit dhe pastrimi i shpirtit me kërkim falje të shpeshtë. Profeti alayhis salam në një hadith na tregon: ka njerëz që ndërmarrin mundime të shumta që lutja e tyre të pranohet dhe e lusin Allahun. Por si ti përgjigjet Allahu atij kur ushqimi i tij është haram, veshja e tij është haram, jeta e tij është e mbushur me harame? Kujdesi ndaj mosveprimit të gjërave haram të ndaluara është element kryesor që ndikon në pranimin e lutjes. Pasi Allahu xhelxhanu në surën Maide na thot: Allahu pranon vetëm prej atyre që ruhen nga të ndaluarat. Por ndodh që njeriu të bjerë në gjuna, dhe ai duhet ta ndihmoj veten e tij me përsëritjen e shpeshtë të kërkimit të faljes të krijuesit të tij. Për të qartësuar ndikimin e kërkimit të faljes të lutja e personit, do të tregoj një histori që i ka ndodhur imamit të nderuar dhe dietarit të madh islam Ahmed ibn Hanbelit. Në një nga udhëtimet e tij, atë e zënata në një fshat larg vendit ku jetonte. Ishte një natë e ftohtë dhe me shi të rrëmbyeshëm. Dhe kështu ai vendos që natën ta kalojë në xhami. Por mirëmbajtësi i xhamisë i tregon se kjo nuk lejohej. Imami ishte njëri shumë i njohur, por aso kohë njihej emri dhe vepra e personit dhe jo pamja e tij. Ai mund ta tregonte kush ishte, por nuk donte që të përdorte kredibilitetin e përgushtimit në dijen e Zotit për diçka dhe interesa personale, dhe kështu detyrohet të dalë në rrugë. I moshuar, në mes të katër rrugëve, vërehet nga një bukpjekës, i cili me mirësjellje e merr tek prona e tij. Pasi ngrohet, rehatohet, shikon bukpjekësin teksa bënte punën e tij dhe i tërheq vëmendjen se në çdo veprim që bukpjekësi bënte, ai e shoqëronte me istighfar, kërkim falje nga Allahu xhishanu. Sa herë ai rrihte brumin, sa herë i hidhte ujë atij apo krip, sa herë e vendose në furrë apo e nxirrte prej saj, ai vazhdimisht përsëriste fjalët estaghfirullah, o Allah, të kërkoj falje. Të nesërmen, imami kurreshtar për këtë veprim e pyet bukpjekësin e i thot: pse e bënte këtë gjë? Ai ia kthen se i kishte bërë shprehuri për mendjen e Allahut dhe kërkimin falje të ai. Imami e pyet nëse i kishte parë hajrin kësaj gjëje, dhe bukpjekësi i thot: po, ja kam parë hajrin shumë, sepse sa herë kam lutur Allahun xhelxhanu për diçka, ai ma ka plotësuar, përveç një lutjeje. Kurreshtari imami pyet: cila është ajo lutje? Dhe bukpjekësi i thot: ajo lutje është që të takoja imamin e nderuar Ahmed ibn Hanbelin. I mahnitur nga urtësia e Allahut, imami i nderuar i thot: unë jam Ahmed ibn Hanbel. Allahu xhelxhanu më sërollatis dhe më vërdallisi sa andej këndej që të realizoj lutjen tënde. Allahu në surën Nuh thot: kërkoni falje nga Zoti juaj, i cili është falës i madh, që ai t'u dërgoj juve shi të bollshëm, t'u ashtoj pasurinë dhe furnizimin dhe fëmijët tuaj, dhe të bëj për ju kopshte e lumenjë të shumtë. Nëse ti i kërkon falje Allahu xhelxhanu vazhdimisht dhe je i qëndrueshëm në të, Allahu xhelxhanu do t'i pranoj lutjet tua.